Shpesher energjia e shpirtit, ajo që ne duam t'ja japim vetes, si mund të jetë përcaktuese. Por si mund ta kthejmë çdo gjë në sens pozitiv? Ta bisedojmë me zonjën Ana Kaceli, që është mjekja alternative, e do të na thotë shumë gjëra interesante për mënyrën se si mund ta ndërtojmë ditën bukur. Mirë se erdhët, zonjën Ana. Gjeta, ju përshëndes, një ditë shumë e bukur. Faleminderit për ftesën. Në këtë ditë shumë të shënuar që është festa e dritave ose e fotave, gjithë personat që kanë emrin e tyre sot, ta gëzojnë dhe të kenë jetë më të bukur dhe energji më të bukura. Kjo është një temë shumë e bukur dhe unë erdha me dëshirë më të madhe për ju. Ditë e bukur, the. Ditë e bukur. Fakt është ditë me shi. Po shkeni me kohën. Kohën dhe kur bie shi, ne fillojmë, nëse kërkojmë duam të bjerë shi, prap hapim çadrën. Nëse kërkojmë të jetë diell, ne prap kërkojmë hije, kështu që kjo është ajo që ne duhet të ndajmë gjërat tek jeta jonë. Po si ta shikojmë dritë, ta shikojmë energjin. Si mund ta bëjmë? Marrim shembuj të më aktual të jetës. Nëse ngrihemi në mëngjes të bukur dhe shumë bukur e shprehet që muzika ne na rigjeneron, na ndryshon mendimin, nëse ngrihemi jo me qejf, jo me dëshirë në mëngjes, me përtesë, gjëja më e bukur dhe e parë është muzika, cila na ndryshon mendimin. Nëse unë do të hap të dëgjoj një lajm të trishtuar, ne vetë e përcjellim. Ne mund ta dëgjojmë trishtimin, mund ta dëgjojmë, por nuk e ta përcjellim brenda shpirtit ton. E dëgjojmë si lajm dhe mund të kujdesemi për atë që ne dëgjuam. Ta marrim pozitivitet, rashi, marrim masat, marrim çadrën. U lagëm punë madhe. U lagëm, do thahemi. S'keni me kohën, ua rashi, si do e bëjmë, ua ka shumë diell, si do ta bëjmë? Problemi është sa diell kemi ne në shpirt. Sa pozitiviteti do t'japim? Nisim një ditë të bukur, të buzëqeshur. Nëse ne ndeshim sa dalim nga porta e shtëpisë, një rit të trishtuar, kemi mundësi të japim një buzëqeshje, ne do të ndryshojmë pamjen. Ose një fëmijë që e shikon duke qartë, thjesht ti tërheqësh vëmendje, i thua, sa vajzë e bukur, sa fëmijë e ëmbël, do shikosh që ajo vërtet do të kthehet tek ty. Ama ide një çast, një moment, e ndryshove atë mendime, atë rrjedhën e negativiteti që do merrte, do të qante. A kupton? Do qante, ne çajmi koha. Për koha për ne është shumë e vlefshme. Koha ne nuk do ta shikojmë vazhdimsi, mendojmë se do jetojmë miliarda vite. Është shumë pak. Por disa janë sekonda dhe ne duhet të jetojmë çdo sekond. Me kohën e frymarrjes, nëse ne e vini rënë një herë që ne bllokohemi në frymarrje dhe shikojmë se ngorim në këtë pjesë. Shtu kur e thua është shumë e bukur, po si t'ia bëjmë që si t'ia bëjmë? Unë ta mendojmë kështu dhe ta organizojmë kështu, pa që çdo sekond është e rëndësishme. E jo mendojmë se okay, hajde mos e kam shumë aktuale për ta dhënë këtë mendimin dhe këtë shembullin. Pse të gjithë pas që nga nëndori, mos them festat, dhjetori, vitiri, të gjithë organizuar që ku të jem pranë familjes, ku të blenë dhurata, i kryen të gjitha këto, mbaroi festa. Ka që ishte kënaqësia? Jeta është e përditshme, ne duhet i japim, veçantia ime që i bëra dhurat miku tim më të shtrenjtë të zemrës time, ishte, a i më bëri dhurat këngën e ti të re që kanë zirë, dhe unë i bëra dhurat një tuf me lule të krishtlindjeve, dhe i shkruajta I love you, sepse unë çdo ditë jetoj. Çdo ditë është ere për mua. Çdo mëngjes është i ri. Kusht I love you është ajo që ne na jep më shumë dashuri. Sikur ti jesh e mërzitur, ngrihesh në mëngjes, në një moment dhe gruaja e shtëpisë, si e i dashur, do ndihesh, do ndryshosh pamjen. I love you, ngelesh i uapitur, po merr një fjalë të ëmbël, ë? Ose gruaja kur vetë ta përgëdhesh, si e mësuar, i mësuar me rutinën, çfarë është? Ne na ka bërë jeta që ti ke me rutinën e punës. Me frap kush xhaketa, kush këpuca dhe harrojmë të përshëndesim dhe të puthin njëriun ton më të dashur, ai të cilën ne ai ke bën jetën e bukur. Po, ai mëngjesi për shembull, me që e morë si shembull, duhet vrapojmë shpejt, orari, koha, edhe ndonjëherë duken si të parancishme këto. Si mund t'i kthejmë? Po duket e parancishme po, sepse ne gjithmonë kërkojmë për atë të pasnesëm, dhe harrojmë të tani. Të këtë momentin, unë jap shumë, nuk dua se nuk po jap gjëra citate që i kanë thënë të tjerë dhe po them ato që kanë bërë të tjerë. Unë them ato çfarë bëjun vet. Jeta ka ngjyrat e veta. Unë them jeta është peizazh. Edhe një baçë duket shumë e bukur nëse ka të gjitha ngjyrat e luleve. Nëse ti ke vënë vetëm zambak do të lodhet syri. Pra dhe jeta ka ato ngjyrat e veta. Nëse ti nga e vështira nuk fiton këtë të mirën, s'do ja dish vlerën jetës, energjisë. Kjo është energji. Këto mos kujtoni një ose thua energjia e shpirtit, s'kisha shpirt ta bëj të gjë, ose kisha shpirt e bëra këtë veprim. Pse më përdorni fjalën shpirt? Të se kam kuptuar ndonjëherë tek ju, se unë e di ta kuptoj. Energjia e shpirtit. Pata energji që e bëra këtë gjë, ku gjetë forcën? Nga erdhi kjo energji? Pra e përcollotia, solletia të pozitivitetin.
të bëj një veprim, të kryej diçka. Pse nuk e kuptojmë këtë gjë? Jo, ne kuptojmë që në mëngjesin e ngrihemi, ne dëgjojmë një fjalë të ëmër dhe ne reagojmë. Jo, pse nuk e kuptojmë që ne jemi vetë ata që e kemi energjinë dhe e varet nga ne si e përcjellim pastaj. Unë këtë pjesë po mundohem shumë, këtu ku jam dhe këtu ku punoj dhe këtu po jetoj, mundohem të gjithë më thonë dhe më vjen mirë dhe urimet më të mira që një miku im shumë i mirë, i përbashkët dhe i burit tim dhe miku ti i vërtet, më nisë një mesaj, thotë unë nuk di çfarë të uroj për vitë të ri, thotë, por unë di thotë që bëhet shkëri shumë bukur dhe unë u habita. Thash, ka shumë ndiko kam unë energji pozitive, sepse ti na bën gjithë shoqërinë që jemi të ndihemi pozitiv. Dhe unë diva thash që vërtet ai paskan marrë mesazhin, nuk ka citate, nuk ka veprime, është ajo që hej, unë i shikoj gjithë mendë dhe i jap një batutë, se jap diçka, ndryshoj rrjedhën. Kjo është edhe tek fëmia. Jo gjithmonë ajo diktatura, gjithmonë ajo lëvizja, sepse ajo kërkon diçka të bukur. Se vetëm duke kërkuar, duke marrë. Ti marrim pak me radhë fëmijët. Si mund t'ja përcjellim? Si mund të sillemi ne që fëmijët ta kuptojnë realisht dhe të mos ndjehen as të frustruar, as të diktuar pra në kuptimin e diktatit? Si mund të sillemi me ta? Kjo është pyetje shumë e vonte, do ta fillojmë tek brezeri, tek fëmia. Kish pra, sepse aty nis gjithçka. Kjo është gjëja më e bukur. Dalim tek prindit është ajo, çfarë atë që thash unë kërkon për të ardhmen, nuk e shikon momentin tani. Është një grua shtatzane, një nën shtatzane, ajo mendon çfarë robi do t'i marrë, çfarë fustani do t'i blej, çfarë krevati do t'i vesh, çfarë dhon gjumi do t'i bëj. Nuk mendon për veten e saj që të mendoj si ta edukoj atë fëmijë që po krijon, që aty ajo ka dhënë atë. Si ta rrisë më mirë, më mirë, më shëndetshëm. Ose shikojmë neve energji kush është. Kujtojnë të energji për momentin kanë parë një fustan të bukur dhe ajo shumë e lumtur sa krijon për një kohë, një mujore, dy mujore të mbledhi ato lekë të marrë atë gjën e bukur, e mori dhe ajo mbaroi një çast. E veshi. Po sikur t'i japte shëndetit, po sikur t'i japte bukuricës së saj që të ngjelet e bukur e freskët gjithmonë. Po sikur t'i japte shëndetit vet, të ngjelet gjithmonë e shëndetshme, e pavarur shpirtërisht. Mendoni edhe një gjë, dhe ushqimi ndikon shumë në energji. Nëse ne nuk ushqehemi mirë, nuk do kemi as energji shpirtërore, sepse bie. Dhe kjo te fëmijët është shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme, po. Nëse ne fëmijëve i realizojmë që bëjnë dhe mele prindë gjën shkurt, i çon ai padin që është gjëja më e tmerrshme, nuk merr pozitivitet. Prindi kënaqet brenda vetes vet që i ka bërë një iPad për vitin e ri, por duhet të trishtohet për orët e gjata që ai fëmijë do rinë në iPad. Që ka të pëqijat e veta. Pra, kush është shumë bukur fëmijë mund ta marrësh ta shëtisësh pa shumë shpenzime. Nëse nuk kemi mundësi të shkojmë shumë jashtë rrethëve, kemi brenda qytetin tonë shumë të bukur. Unë di ambientin, një dyert e liqeni vrapon, do ta shikosh sa i gëzueshëm është fëmia dhe sa i lumtur, me gjëra pak më të vogla pa shpenzime, edhe buzëqeshja është pa shpenzim. Kurse urrejtja, të mendon ti të bësh i keq, të mendosh vite, ditë, si të bësh të keqen. Këtu e mendoj të ka ju e te energjisë, si e themi, dhe më sa pozitiv jam unë, ju ka ndodhur shpesh, për shumë që të ullin një tavolin dhe në një tavolin shikoni njëri shumë të trishtuar dhe dy të gëzushëm. Këta më ndryshuan, do të doja mos tishe këj person këtu, se më ndryshoj energjin, më ndryshoj këtë pozitivitetin. Energjia është pozitivitet. Energji, mos mendoj vetëm energji fizike, që ne vrapojmë. A është më tepër shpirtërore. Nëse unë jam e lodhur shpirtërisht, po të shkoj në palestër, nuk ta bëj dot palestër me shpirt. Po e lodhur shpirtërisht. Kur e kupton? E lodhur shpirtërisht unë jam kur por të duhet momentale. Marr një lajm të keq. Për shembull, më përjashtuan nga puna, po them. Okej? Okay? Thot një shprehje greke dhe te mbaj gjithmonë si parimin tim, ka thembodhur e kalo. Çdo pengesë për një të mirë. Okej, okay, dola nga puna, atëherë çfarë më bën? Më bën që unë të kërkoj, të shikoj, ta lërë këtë, ndoshta kjo ishte për mirë për ta lënë, që të kërkoj diçka tjetër më të mirë për veten time. Pse do ta marr? Po pra, po kjo ka një problem tjetër, sepse ti kur del nga puna dhe mendosh se nuk do të marrësh rrogën në fund muajit, si ta bësh për të mbajtur familjen, pra të gjitha këto janë në energji në këtë rast negative. Negative, po ne të çojmë në pozitivitet, të kërkojmë gjën më pozitive, të kërkojmë gjën më të shpejtë, gjën më të mirë. Nëse ne unë do të ngelem, të ka që po ngela pa punë dhe ngela në shtëpi të qaj, nuk mi sjell njëri gjërat e mira. Pra, ne nuk them, nuk është e lehtë, e kuptoj? Do stresohem ato 2 ditë, 3 ditë, është fjala stresi është e madhe, por unë i kam bërë dëmë shëndetit tim. E kupton? Duke menduar që dal do ketë një zgjidhje, gjithmonë kemi zgjidhje. Të jeni të sigurt, e di për nuk kemi zgjidhjen e për shëndetin, për të cilën ne nuk e kuruam të jemi mirë. Nuk e parandaluam atë që të jemi mirë. Vetëm të kajo nuk të jap dot zgjidhje. Të tjerat ne i zgjidhim që të gjitha. Të gjitha kanë zgjidhje. Nëse unë isha mësuar me shumë lehtë, ne shkojmë, ne brezi im të paktë nuk e di ju a keni arritur. Ne kemi jetuar dhe me bukën me sheqer, nuk e harroj asnjëherë. Ministri me sheqer. Kam ngrënë unë bukën me sheqer. Po, e kam ngrënë dhe unë. Unë kam ngrënë kënaqësia që shikoja dhe i thosha mamë, thoshe mami, hani këtu brenda në shtëpi sepse nuk ka komshia. Edhe unë detyroja që i thosha jo, e marrun atë të haj.
pjatën time dhe unë do haj atë që ka pa ante komshia. Se më dukej më e mirë ajo. E këto, dhe ishim më të lumtur, më të qeshur. Çfarë lozum? Kishim ato lodrat tona fëmijët i kanë në përduar. Me që po flasim për fëmijët pra. Po, për fëmijët po flasim. Krahasimin edhe në fakt dhe, e po. Bëj krahasimin, domethënë fëmijëria jon sa herë kujton, nuk e di, unë prezantim e kujtoj. Unë kujtoj gjitha për. Unë kujtoj fshatin. Absolutisht, unë fshati jam rritur dhe i kujtoj të gjitha. Edhe sa herë shkonim në lum për t'u larë në ditë. Sa bukur dhe mua më ka qelluar se të kem lum të fshati gjyshes time dhe unë e kujtoj me shumë nostalgji dhe kur ja shpreha fëmijëve të mi që unë i kam rritur jashtë ato donin dhe kishin kënaqësi, po kalonin shumë bukur pushimet. Mund t'i çoja në Prishtinë te Greqisë, kalonin shumë më bukur. Atë dhe kur i çoja, më thoshin më bukur kënaqëm te lumi mami, atje ku ti ke kaluar fëmijërin. A është kështë e vërtet? Është, dëmon, nuk është ajo, është prindi, nuk duhet të kërkoj gjëra të paritshme. Nuk duhet ta gënjej fëmijën. Pikërisht pra, se dalim ne një kështu mos t'i krijojmë një realitet, të paqen. Të paqen. Që ndoshta nuk mund t'ja, është e pamundur, jo nuk mundet, por është e pamundur t'ja realizojmë çdo ditë, sepse fëmia nëse mësohet një herë, dy herë, tre herë, katër herë, pastaj do ta kërkoj gjithmonë dhe nuk është e pamundur që ja. Jo vetëm kjo Patricia, e shikon të mirëqen, dhe ti mund të bësh diçka akoma më të madhe, e shikon të mirëqen, dhe thotë ti s'ke bër, dhe është i trishtuar, është i dëshpëruar. Ti po alarmi jetën, kush është ajo? Hecje mo, më mi pago 5 lekë të shkosh atë çosh të kaloroj për shembull, tek ai tek kuajt e vegjël që ka për fëmijët. Por atë eci vetë, shkon deri. Po. E më përdorë shkon nga liçeni, ke bër diçka të që në mbrëmje, ke përgatitur dhe ke krijuar fëmijët, vetë ne i ngarkojmë fëmijët. Shikoj unë këtu, ju a them sinqerisht, unë shikoj këtu që dalë se unë nuk vetëm në shkollë kam dëgjuar me veshtë e mi, nuk vetëm në shkollë, se shoqja ime ka iPadin më të shtrenjtë, ka celularin më të shtrenjtë, ka rrobat më të shtrenjta. Ose se kemi prapë vetë fajin, se vetë u kemi mësuar. Kjo është, nëse ai fëmijë që ka të gjitha ato dhe unë që si kam të gjitha, unë duhet të kem vetëm dijen. Kush janë libra? Zirum do studioj. Do shikoj që do kaloj kjo periudhë. Do shikojmë që kush do bëhet më mjaft. Për jetën flasim gjithmonë. Unë e shoh edhe gratë këtu. Mosha ime 50 vjeçar duhet të jetë kjo që është. Po nuk kam ndjem krenare për këtë që kam. Nuk mundoj mund të maskoj gjërat e mia në rrudhat e mia. Unë mundohem që të kem një shëndet më të bukur, që të ndihem më e rënë energji. Një ndërhyrje të bën pak më mirë. Shiko, të bën pak më mirë, por nuk është ajo. Më mirë, të marrësh edhe energji më pozitive. Kështu e mendojnë pjesa tjetër, nuk po flasësh kështu. Po t'ua them ana, jo, e di çfarë më ndodhte kjo. Ato e marrin, e bëjnë ndjen për momentin, e plotësuan. Dhe vjen një 6 muajsh që duhen rikthehe përsëri. Ato kalojnë prapë në trishtim. Kur shumë bukur mund ta krijonin në kremrat më shumë të shtrejta, në ushqimet shumë biologjike, më cilësore dhe ke jetë më të gjatë. Nuk e kam, nuk jam në kundërshtim. E kupton? Gjithsecili e shikon me. Jo, duhet ta shoh siç e shohin ato, nuk po flas se kështu është. E kupton? Por i shoh më të dëshpëruara. Më kupton anë, ndoshta unë se kam problem me rrudhën time. Pra, fëmijët tan është ajo pjesa që ne i japim të gjitha dhe janë të palumtur dhe ne jemi të trishtuar që si shikojmë të lumtur. E rrëmben fëmijën. Krijohet një zinxhir energjish negative me dorën tonë. Me dorën tonë dhe pastaj themi s'kemi çfarë i bëjmë fëmijës dhe fëmia ka fëmijë që vjen në moshën 18 vjeç dhe e kuptojnë të gjitha gjërat dhe i thon prind ju e keni fan sa e vështirë. S'bën dot pak më lart, po, se dolem tek një element shumë i rëndësishëm sepse këtu fillon vërtet na shfaqen ato problemet e energjisë apo po themi në mënyrë se si e kemi edukuar energjinë shpirtërore tek fëmijët. Shumë e vërtet. Më ndodhi puna ime të cilën un jam kontakt me shumë njerëz, me shumë shtresa. Ju them me sinqeritetin më të madh, mund të kem ato shtresat e mesme që nuk realizojnë gjitha gjërat, por janë më pak të trishtuar dhe më pak të stresë. Sepse aty janë të mesmja dhe nuk mendojnë më shumë. Po, as më pak. Por, as më pak, kurse tek fëmijët që ua ka dhënë të gjitha dhe më vinë fëmijët e tyre në moshën 18 vjeçare, vinë të duart e mia dhe unë i shoh që janë tepër të paplotësuar, nuk dinë çfarë duan, është ajo kur unë bëj bisedë me prindin më vete dhe them kjo ka ardhur si rezultat i këtyre gjëra dhe sepse ja kanë plotësuar në fëmijëri të gjitha lodrat e mundshme. Ja, iPad, jo, e disi një me ankesën më të parë. Pastaj, ja kanë blerë shkollën, ja kanë dhënë të gatsh me shkollën. Patrici, në momentin e fundi që vjen në bashkëvizitimin e mua, thot, unë ja kam bërë këto, me ullërim, a i kam bërë këto, a i mosit më të një. I them, jo, thot, i them, unë, këtu është gabimi që ju keni bërë. Dhe aty në bëjmë bashkëvizitimin e gjatë, që ajo kupton vërtet që ka bërë gabim. Dhe në momentin e fundit ajo se ka kuptuar që ka bërë gabim. Pra këtu ne duhet të jemi të vërtet. E bëjmë se bëjmë, është e jona, është e jona. Për këtë gjë, kur unë ta lustroj, për shembull, ti vesh një po flas një fustan ose i pantallon firme, e kënaq vetëm një herë mund t'ia ke mundësi t'ia blej fëmijës, por gjithmonë jo, dhe fëmia tjetër. Është firmë një herë shikohet dhe një herë shikohet dhe kaq mbaron. Okej, thjesht sa më i pastër, sa më i bukur, sa më shumë edhe si të prindërve. Të shkojë mirë, të dukesh mirë. Edhe si të prindërve, të jenë sa më të lumtur brenda në familje, të kenë harmoni me njëri tjetrin, problemet tona të janë.
gjithmonë thash jeta është pejsazh, është me ngjyra. Do pa kem, probleme, do kem. Nuk mua që më shikoni këtu sot, kam patur vështirësitë mia dhe unë. Emigracion, jetë të studiosh, të vraposh, të vish prapë në Shqipërinë. Unë kam marrë emigracion në Shqipëri përsëri. E filloj prapë nga e parë, nuk e kam frikë. Më thos si erdhe, si i leti ato andej, sepse unë dua të jetoj, sfidë jeta. Duhet të vrapojmë, do më kjo është ajo që unë e jap me të madhe mesazhin. Unë jam e lumtur për gjërat që më vijnë në jetë, dhe trishtimet, se janë pjesë e jetës. Nuk e di, nuk e di. Dhe mua më bën që të reflektoj, të shikoj. Nuk them se dhe unë i kam gjitha vaj, në jetë asnjëherë nuk është i lumtur. Thamë, jo kemi ato etapat tona, por kush është i Zoti, ti kapi ato në zanafil. Se më thonë, tani kjo po fletë dhe nuk i di hallet e mia, unë s'kam të habuk sot. Ti, ja i shfar do, që do të thotë, ktheu retrospektiv, çfarë ke bërë ti që sa rritë ti jesh këtu ku je? Se mund të isha për shembull një, nuk e parajgjoj, mund të isha edhe një sanitare shtëpie. Nëse unë kisha kërkuar ti isha ajo. Unë mund të isha edhe një deputete. Se kërkova ti isha ajo. Unë mund të isha kjo që jam, se kërkova ti jam kjo që jam. E këto, është çfarë ti kërkon? Dhe pastaj gjykon të tjerë që të rrethojnë. Po, e kuptojmë dot se çfarë kërkon. E kuptojmë, e kuptojmë. E kuptojmë punën të cilën nuk kam, e kuptojmë. Si? E kuptojmë shumë drejt. Kthehem mbrapsht dhe thonë kemi bërë ne gabim. Në pamundësinë për të krijuar gjërat kemi bërë sikur i kemi krijuar. Domethënë gjatë jetës vjen realiteti në mëngjes, në dyshek ngrihesh dhe shikon të vërtetën. Pa make-upin, pa gjërat e përgatitura, vetëm ti shikon një dritë dielli. Dhe ti shikon te dielli dhe te drita dhe shikon një shpresë. Pse kërkon ti vetëm në natyrë në kohë? Po kur je shpirtërisht bukur i mbushur plot ti, edhe shiu që bie, nuk të bën përshtypje. Me gjërat më të vogla po them. Mos është pak shumë spirituale në kuptimin e ritmit që duhet ndjekim gjithë ditën. Kemi harruar, kemi harruar të jemi spirituar. Mos është pak, e pra, po kemi mos është pak tepër. Nuk është tepër Patricio, se ne dëgjojmë një këngë të bukur dhe ne kënaqemi. Jo, flas për t'i kushtuar kaq vëmendje sepse unë e thash edhe pak më herët. Duhet vrapojmë shumë. Në këtë jetë duhet vrapojmë çdo moment dhe Patricio, mjafton 24 orë. Të jeni sigurt, të fillojmë gjithë së bashku që sot, që nga ky moment që unë të cilën po flas, bëni programe. Ju them vetëm një gjë. Në fshat, kam bërë ato të mijat, kur vete në fshat, të gjithë kam programe. I dëgjoj që në mbrëmje thonë, kemi për të nxjerrë në kullot këtë, kemi për të bërë këtë. Në qytet, asnjë nuk kam dëgjuar që të ketë programe, mbjellim, ku ka kafen, misin, kafen e mëngjesit. Të mbjellim grurin, edhe kanë të kafen e mëngjesit, kafen e mëngjesit dhe trishtime. Ata mund të kenë probleme se si që po bie shiu, por prapë trurin e ka në zhvillim dhe jo e zgjidhje. Nuk po dalë mu prishën të mbjellat. Por vitin tjetër përsëri do ketë një kohë, një vit shumë të mbarë dhe do vi përsëri. Ne dorim të trishtimi që nuk patëm të mbjella të mira vjet, si vjet e rdikoha me e bukur, e marë thjeshtë e kata që zhjeta me e vështë, nuk po e marë në Tiranë, nuk po e marë në qytet. E këpëton? Në qytet ata bjen shumë rahat, që ko shkafet plot që dhe gjitha, unë nuk kam kod pikafe. Unë, pasit dhe të zyra ime, filloj pikafe dhe di kamarim, shion që të porta se di që unë e dua shpet, e pi dhe iki. Nuk jam njëri që të ri me orë të gjata. Dhe më thënë, tia i tia unë betë kohën e tënde të lirë aty. Shumë bukur mund të kalosh të akosh njëri, të bësh një shëtitje, mund të japi një mendim, mund të gjesh një punë të re, mund të japi, se kemi njërës pozitivër dhe të vetës tonë. Ne i kërkojmë, ne du t'i gjejmë ato. E, për kjo është problemi, sa ndikohemi nga ajo që nga rëthot? Po ne jemi vetë, jemi unikë. Ne si do t'jesht? Do t'jesht i lumtur. Po, jemi unikë, dhe më dhe duham shoqërinë. Personi nëse është do gjej atë klasën e vet, nëse është njëri dëshpërua vetëm të ankohet, unë nuk do ta shoj shoqërinë time, se unë nuk di të ankohem. A kupton? Dhe ata janë njerëz, një grup të dëshpëruarish. Ndërkohë që i kanë gjërat, janë të pangopur. Dhe me gjërat që kanë. Pangopje është kjo? Pangopje. Vjen dëshpërim? Pangopje është dëshpërimi. Do të kënaqemi me atë që kemi. Me atë që kemi. Çdo moment, çdo çast. Me atë baklavan. Edhe nëse është e pa mjaftueshme, e pa drejtë, ku diun, po i marr me radhë. Po t'i japim shumë nga jeta ime, për vit të ri blem të gjithë kaposhën, doja puldeti. Blem puldeti dhe ishim aty në që ta hanim ose ta hanim, më vuçuan pjatën e parë dhe mendova një moment do bëj diçka të çmendur, çfarë? E mora hodhan kosh plerash. Se thash sot tredi që ne dorim, do të simbisim. Më mirë mos të kem se do ngrihem të gatuaj një vezë të skuqur. Që ajo të nesër më shijoj më shumë se pula që kisha përgatitur. Po flas, nuk po flasum për jetën e Patricit, po flas për jetën e gjithëve ne që na rrethon. Unë fola për veten time. Gjithkusht si unë do jetë këtu më djon. Ose nuk kisha mundësi ta blinde atë pulën, dy vezë ka patur, kotolet, bukën e skuqje dha një atmosferë. Të them të drejtën, dagën e vitit të ri, ëngra bukë djath edhe sallat. Ja, e kuptove? Se më shijoj më shumë, jo se tavolina plot ishte. E kuptove tani? Çfarë mania e njeriu që të krijojë të gjitha ato? Pse vetëm një ditë? Ne jetojmë çdo ditë me atë pak që kemi.
Më kupton anën, domethënë, ne flasim për shumicën e njerëzve, për ata që duan të kërkojnë gjëra të mira, energjia pozitive. Patrizio, shkojmë në një shoqëri, thua, më thuaj, kur ti përgatitesh shkosh për pushimet, shumë bukur përgatitemi, që sa mirë dhe fëmijët dhe veten tonë, për pushimet e Beharit. Dhe ti do zgjidhësh një ambient të bukur të mirë, me ato kursimet e tua të vendosësh që të shkosh atje. Sa gjë e bukur është kjo që un po kërkoj diçka të bukur dhe më mban mua në ritmin që do marr diçka të bukur. Fakt që tani fillojmë mendojmë ku do shkojmë, bëjmë pushime dhe kjo na krijon një moment pozitiv në mendimin ton, sepse themi emë se do vi korriku, ja, e do shkoj në plazh. Çka sa bukur? Do më pse mos ha marrin çinga e mëngjesit neve? Do vi mbrëmja do sjellë gjëra të bukura. Fillim mëngjesit do flem prap gjumë. Do flem gjumë. Dhe jeta çdo çazo moment. Unë nuk e di, unë kam bër planin që do shkoj, mund më prishet planin të shkoj atë udhtim. Ama unë nuk do pres që të bëhem e lumtur për atë kohën që unë do të marr. Po momentin, dhe ne harrojmë që po jetojmë sot. A këtë moment të çast. Ka një recetë. Ana, për shembull, ka një recetë se si mund ta bëjmë veten kaq pozitivisht. Ta tregoj sekretin? Ngrihem në mëngjes, hap muzikën. Jo, ta ketë të jetë një recetë që mund ta ndjekin gjithë. Receta ime, di kush është? Ngrihem, mëngjesi im është gjithmonë ngrihem, do bëj dushin. Domthon, ajo më liron ujë, është largon energjitë negative. Pastron, si themi, është një ujë rrjedhshëm. Kështu e nisun ditën time. Heq të keqen, heq të keqen. Jo vetëm të papastërtive. Të papastërtive, jo dhe energjike. Dhe energjike dhe çlirohesh, ashtu si për gjumë të del gjumi. Ndihemi më të lehtë, ndihemi më. Hap muzikën, aty fillon ti të ke planet e ditës, të jetës tënde. Këm i kesh të mirë do marrësh telefon që t'i japë pozitivitet. Unë thash, nuk bëj zgjedhjen asaj që do më japi stresin, unë s'kisha këtë. Unë marr atë me pozitivitet. E kupton? Sepse do ngarkohem dhe unë. E dëgjoj, më vjen shumë keq dhe mundoj që t'i jap zgjidhje. Gjës. A kupton? Se dhe mua më ndodh të jem keq, dhe marr një mikeshën time që të ma zgjidhë atë problemi për momentin, që ta ndaj bashkë me ta. Nuk e di, se prandaj është jeta. Jo, kuptoj. A kupton, Patricia? Ne jemi ata vetë. Nuk mos ju duket në një temp, por kjo është temp shumë serioze. Që ne po diskutojmë. Për vetëm rastin. Gjëja më kështu që shikoj, për shembull, më ndodh, shkova te prindrit, edhe i thash, "Si është kjo komshia?" Dhe mami që më shikonte kështu që, "Po pse pyete për komshinë? Sepse un kam jetuar në fëmijëri. Do të di ku janë, si janë." Domthonë, të merr një impakt. Me diçka, që të marrësh një pozitivitet. Po më thotë që nuk jeton, trishtohem, po thotë që jeton, gëzohem, pra gëzohem, dhe me gëzimet e njerëzve që na rrethojnë. Nuk është vetëm jeta jonë familja, vetëm ato që na rrethojnë puna. Puna është nga mëngjesi deri në darkë. Aty ne duhet të kemi energji pozitive me miqtë tanë, nuk bëjmë konkurrencë, por të ndihmojmë njëri tjetrin. Unë për veten time këtë kam recetën që marr mendime nga njerëzit, asnjë nuk themi ditë të gjitha. Si mund ta zgjidh të problem? Një njeriu që unë kam besim. A kupton? Si më ta zgjidh të hallë, të gjithë kanë hallë, kanë frikë të shprehen këtu. Mua më thonë ti je drejt për drejt, Ana, ti je hapur, gjithmonë ke energji, nga mëngjesi deri në darkë këtu të shikoj? Se në fakt është një pyetje shumë e rëndësishme kjo. Dhe këto gjërat e vogla më kanë bërë mu. Po gjithmonë i kemi, këto gjërat e vogla më kanë bërë të mbidhem bashkë. Sepse nuk i shohim gjithmonë. Po sepse nuk doni të shikoni, vraponi drejt asaj çfarë do bëj, jo çfarë po jeton. A kupton? Duhet të ecim paralel të gjithë. Unë nuk do gëzoj unë pse komshia im ka makinën e shtrenjtë shumë bukur ta gëzoj. Unë do gjej me atë pjesën time me bicikletën, që është më e shëndetshme. Shikoj këtu. Po është njerëzore edhe kjo që. Po shikoj këtu. Me akos është pse ai e ka më të mirë. Po si ti s'ke mundi. Ndihesh pa keq. Po ti pse ndihesh keq? Mos ndihesh fare keq. A i ke bërë ti ato punë që të arrish sa kesh atë makinë? Mund të kesh provuar, mund të kesh bërë gjithçka. Okej, po ai ke marrë të mirat. Ti ditë ta kishe atë, se ke sot, ti prap ditë ta kesh. Një, po prap mendojmë se është e pa drejt, ne themi që është e pa drejt. Jo, je ti, nis ti me veten, ne, unë, me veten. Jo, së është e pa drejt, jo, gjë është e drejt. O, ja themi fajën, ja hedhim dikujt në pa ato realizimet tona, ja hedhim që fajë që unë nuk e realizova këta, ishe personi, jo, kërkojt e vetja. Gjëse cili nga ne të kërkojt e vetja, ti zgjidhi gjërat. Unë erdha nga emigracioni, nga Shqipëria, nga shteti ku jetoja, nga Greqi, erdha në Shqipëri, pas edhe një gjë, pa njohë mes Tiranës, Tiranën, u the me sinqeritet e kisha parë vetëm në kohën e shkuar, kur ishte piramida, na çonin në ekskursion me tren dhe vetëm një herë. Unë dhe sot nuk i di të gjitha lagjet e Tiranës. Unë di vendin ku banoj dhe punën ku punoj. Dhe unë arrita të jem kjo sot që jam për Shqipërinë e vështirë në Thonjza. Sepse unë isha mësuar me kushtet mira ndej, se kisha punuar të krijoja gjëra të mira dhe ndej, jo? Kisha krijuar të isha dhe unë dikushi. Në sensin e punës, të mirave materiale, që po flasim sot, se gjithmonë ne vemi të mira materiale, të shë shpirtërorja, kam persona që i kanë të gjitha dhe janë të palumtur brënda, nuk po gjenë shpirtin, nuk po gjenë dashurin, nuk po gjenë atë që ta bëjnë të lumtur. Pra jeti, ka e kërkon nga komshia, ku ka kush, nga prindrit, ka kush, prindit të bërnë atë periudhën e vetë. Dhe ke që ashtë se këtu prindit shqiptar,
dominojnë të fëmijët duke dhënë atë recetën e tyre të gabuar, kujtën se është e mirë, absolutisht. Ju japim njëtin dëshpërim tonin. Lëre fëmijën e lirë, jepi ato, unë gjithmonë metoda ime ka qënë kjo, i kam thënë gocave të mija, i kam thënë, unë jeta ime ka qënë kjo dhe kam bërë këto, ju e kjeni këtë, unë me ndoj kështu, por gjithmonë e kam thënë, bëja të shfarë ti me ndonë, dhe kur ka bërë qërë ka më nduar vetë, të ka ardë mami, ajo mendimi që ti dhe ishe me i mirë, ti mund të alternohës që të dyja, kush është me i mira për jetën të ndë. Unë kam dy gosha, një 27, tjetër 25, janë në rrugët e të njëtët e tyre, unë vetëm njërë në javi marë në telefon, a skaj pas gjë, që të ndjenë ato dashurin për mua, mungesën për mua, sepse unë dhash gjithë tjetën, tjetën e tyre, që të bërat të fluturoni. Ato janë në fluturim. Përta, ku buron energjia pozitive? Energjia për në shpirt. Zemër, mëndje? Në shpirt. Po a them një gjë, një sekret. Shpirti është melodia. Organet janë muzika dhe dirigenti është truri. Gjithka është e truri. Pra, nuk mund të bëjmë kursësi vëdhe me shpirti. Ja, janë tre të thashtë. Truri. Jo, e flasë për trurit. Po, stresi, neve do në smuri organet e trupit. Nëse dini ju stresi i fort, do në godasi mërqin, do nga bëjë njërës të pahaft. Pra ne e shpreja shumë bukur, dhe këte kam të ledzuar të gjuar nga njërës më të më dhenjë. Shpirti është muzika, organet është orkestra, dhe truri është dirigenti. Ti e digjër dirigion, gjithka në jetë. Më farë që fola me fjallën ti, se duhet jemë sa më populore. Absolutisht me knajsibiles. Më thua një ditë të bukur të jetës të ndë, që dhe unë të kuptoj ku jeti. Kotë, për bëjë si punë një ditë dua vetëm. Dhe pse unë dieve ti mirë? Ta bëjë kështu që të nga dhjënë nga qikojnë të ti. Më bëjë vetëm pyetje. Më fiksua ajo koha efemiris që e bukës misërit me shëqirë. Edhe po u themë, pse mos u lëmë dhe ne fëmijive të kënë që atë mendojnë? E, vërtet. Më kupton? E, kupte, kupte. Ne nuk duhet të japim të gashëm, duhet të vrapoj fëmija, duhet të vritet, pra të qako mari, do të ledzoj, do të studioj, ne japim të kam dhënë këtë, ledzoj këtë jome, po bëj një kote lirë, lodhe ti ka liqeni, ecje, e do vidë do haj dhe do studioj. Bo se lënë në iPad, ku të ketë a i trurin, da një të bëjmë simet. Jemi ne ata që i prishim. E vërtet, shumë e vërtet. Unë këtu është brezi, me këtë po flasi, prindi fëmija, kjo është jeta. Absolutisht. Kurse gjyshërit kënaqen në gjithë rrethi që është, dhe ata janë më të pafajshmit. Ata shikojnë, dhe më thonë, më të hidhuruari, dhe më të pafajshmit janë gjyshërit, sepse shikojnë këtë i riu, fëmija, fëmija i tyre dhe gjyshërit, që s'ka forca më, as lek, as energji, as fuqi. Kaj, po të shikosh gjyshë, fëmijit e mi, thotë më ka munguar gjyshja, se i mungon e ashtë shpirtërore, e dashurja shpirtërore, monetare s'ka më gjyshja. A këtëm, po ka shpirtërore, a dorëm të shpirtëroreja? Pa tjeder. Pra ndaj ju vura këtë... Absolutisht, shumë e drejtë. Unë flasë, do më në hapur dhe pasër fare, nuk duhet flasë me receta. Kjo është ajo që mua mëndosa, ju që më dëgjuat, dhe bashkëpizimin që bënë, mundohën të mërë një gjërat më të vogla, më të voglat, i mblidhin në një trast, gurë, tha mbushet të qanta. Më pozitive jetë, i dhash fëmijës, që i dhash? Nuk isha mundësi për shumë t'jepja diçka të madhe, për dhash diçka të vogël. Mbushe vetër me atë diçka në vogël. Sepse në ngelemi bosh bërndave të stonë. Kjo është e që unë ndje me lumëtur. Zonja Ana, falemderit shumë. E nuk kënajsi që më ftua. Së mos për energjin pozitive që në përcole, në përmjet studio, sigurisht edhe teleshikuesve tanë, dhe gjitha të këshila mendoj shumë të vlefshme dhe që ne duhet të fillojmë të zbatojmë e të mendojmë gjithë cili pak nga pak në jetën tonë, sepse do të ishte edhe më e bukur jeta dhe më... Ajo, se ne jemi ato që drejtojmë jetën. Mos temë prapë e dirigenti. Falemderit shumë. Falemderit dhe juve, kënajsi që isha këtu në emisionin, të e mëftoni për herë. Një vitë mbarë të gjithë. Falemderit edhe ju mi që në ndoqët, kemi marë sot këshilla shumë interesante. Nisëm me anën mendore, të anën shpirtërore dhe besoj se të gjitha ku harmonizohen për bëj një jetë më të bukur. Falemderit, mirë pafshim, takojmë në.